Nga shkolla 1 maj në krye qytet, në degjesën me banorët e njësive 1, 2 dhe 3, në kryetari i bashkisë së Tiranës, Arbian Mazniku, shpjegoi 4 kolonat kryesore mbi të cilat është planifikuar projekt buxheti për vitin e ardhshëm. Besojmë se ka akoma shumë punë për të bërë në çështjen e arsimit, në çerdhet, kopshtet, shkollat. Kemi një punë shumë të madhe për të bërë, kampus universitar dhe cilësinë e jetës së studentëve. Fokusi i dytë i rëndësishëm i punës do të jetë ekonomia dhe punësimi, ku elemente thelbësore si që zona e re ekonomike e Tiranës, e cila do të fokusohet në prodhim, manufakturë për krijuar vendet e reja punës. Mazniku vuri theksin tek puna në korridoret e gjelbërta, tek zgjerimi i lanës si dhe tek unaza e madhe. Do vijojmë punën në mënyrë intensive për korridoret e gjelbra, në bulevardin Veri Jug, në lanën që bën lidhjen lindje perëndim dhe zgjerimin e lanës dhe mbarimin e projektit të lindje perëndim, në pyllin orbital dhe në unazën e madhe, dhe do vazhdojmë fokusin punës unazës madhe si një arterie thelbësore e lëvizshmërisë së qytetit. Nën kryetari i bashkisë theksoi se nga përfundimi i unazës së re përfitues direkt do të jenë banorët e njësive 1, 2 dhe 3, duke lehtësuar edhe qarkullimin e automjeteve.